الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين Allahun Azza wa Jall e falënderojmë, prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë salavatet dhe selamet ia dërgojmë Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Vazhdojmë me përmendjen e cilësive të mira që duhet t'i ketë muslimani gjatë sprovave, gjatë telasheve dhe gjatë musibeteve. Dhe se muslimani është musliman edhe në telashe, por edhe në rahati. Ashtu si na që dimë të falënderojmë Allahun Azza wa Jall kur kemi mirësitë e kësaj dunjoje, në të njëjtën formë duhet ta falënderojmë atë kur kemi edhe musibete, kur kemi edhe sprova. Në të njëjtën formë, mënyrë paralele, barazishme, duhet ta falënderojmë Allahun Azza wa Jall edhe në të mira, edhe në të këqija, edhe në lehtësim, edhe në vështirësi. Dhe në këtë formë manifestohet imani dhe besimi i sigurt dhe i ngulitun në zemrën e besimtarit. Kështu dhe në këtë formë muslimani manifeston dhe tregon dhe vërteton dhe bind njerëzimin se është besimtar i cili është nënshtru kaderit Allahut subhanahu wa ta'ala. Na fort mirë e dim se kaderit nuk i ka hikje, askush nuk ka mujt mi hik kaderit dhe askush nuk do të muj mi hik kaderit. Kaderit nuk i ka hikje caktimit të Allahut azza wa jall. Kur themi kader, kemi për qëllim edhe të mirës edhe të keqes. Ashtu siç na vjen e mira hiç pa e kujtu, në të njëjtën formë na vjen edhe e keqja hiç pa e kujtu, hiç pa na pyet. Por se dallimi ku është? Dallimi është në atë se njerëzit njerëzit të mirat i mirëpresin, ndërsa kaderet e, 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 e hithta dhe të randa nuk i mirëpresin. Dhe sot do të përmendim disa pika që kanë të bëjnë me terbinë e muslimanit në kader. Që muslimanit kur t'i vjen kaderi duhet që t'i përcaktoj, duhet t'ia përkujtoj vetvetes disa pika, disa raste, disa ndodhi. Që në këtë formë t'ia lehtësoj vetvetes problemin. Shiqoni gjatë tanë kohës që disa javë me radhë, jemi duke përmend pikat me cilët pika muslimani vetvetiu ia lehtëson vetvetes problemin dhe telashen duke mos ardhë dikush me na ndihmu prej jashtë. Është e vërtetë se ka ndikim edhe prej jashtë, kur një dashamir, një besimtar i ndershëm dhe i devotshëm edhe vjen dhe ta përkujton një fjalë të Allahut, një ndodhi n'kohën e pejgamberit alejhi selam dhe kështu me radhë. Por se na këtu jemi përqendru se si ti vetë duhesh me bo terbije vetveten që mirëprit kaderet dhe caktimet e Allahut azza wa jall. Ashtu si e prit të mirën në të njëjtën formë ta pri, ta pri, ta pret edhe të edhe të keqen, edhe të rondën, edhe sprovën. E para që e përmendin dijetarët këtu është që besimtari ta përkujtoj vetvetes se musibeti, sprova, ka mujt me qenë ma e madhe, por se ka deshtë Allahu që me mbaru me kaq. Muslimani vazhdimisht ia përkujton vetvetes këtë pikë, duke i dhonë sabër vetvetes, duke i thonë, hajt se ka mujt me qenë ma e madhe, hajt se ka mujt me qenë më shumë, hajt se ka mujt me qenë më shumë. Nëse të është djeg shpia, kanë mbet gjallë njerëzit, i thu vetvetes, kemi mujt edhe na me shku me atë shpi. Por se Allahu Azza wa Jall ka dash me kaq me na lehtësu. Nëse është thi kerri, kanë mbet gjallë njerëzit, dush me thonë Elhamdulillah, që metëm gjallë na se kemi mujt edhe na me shku. Nëse është thi kerri, dikush e ka thi kamën ama nuk ka met sakat, thu elhamdulillah që Allahu me kaq ma lehtësoi mu. Sepse muslimani duhet me përkujtu edhe ma të madhen, edhe ma të randën, edhe ma të vështirën. Sepse ka pas mundësi që të jetë ma e madhe, ma e randë dhe ma vështirë për ti. Edhe ku është falënderimi që muslimani të thotë, elhamdulillah që Allahu me kaq na shpëtoi nga kjo sprovë, nga kjo telashe. O vëllezër, gjitha këto që i po e potencojmë, po e potencojmë sepse muslimant Të cilëve musliman Allahu Azza wa Jall va çon reshturazi dhe pa ndalë të mirat në sprovën e parë që i godet, ato ijadhen billah bëjnë edhe kufër dalin prej fesë për shkak të një sprove. I ka një milion të mira me një anë, një sprovë i, von, i vjen me një anë tjetër, ai ban kufër dhe nuk e pranon caktimin e Zotit, caktimin e Allahut Azza wa Jall. E gjithë kjo vjen si pasojë e mosnjohurive të kaderit të Allahut Azza wa Jall dhe të terbisë dhe etikës që duhet me pas muslimani ndaj caktimeve të Allahut Subhanahu wa Ta'ala. Edhe na këtë e kemi synim që këtë gabim ta pastrojmë dhe ta largojmë nga mesi jonë. Që na në mënyrë të barabartë të dimë m'u tregu falënderues ndaj caktimeve të Allahut Azza wa Jall, qofshin ato të ithta, qofshin ato të amla. Sepse të dyjat vijnë prej Allahut Azza wa Jall. Edhe këtu shpeshherë muslimant, kur ju vjen e mira, mendojnë se e mira ju ka ardhë prej vetvetes, thotë unë e bona. E kur ju vjen e keqja thojnë pse o Zot? Thuj atëherë unë e bona. Kjo është një devijim shumë i madh dhe shumë i rëndë, sepse e mira dhe e keqja vjen prej Allahut subhanahu wa taala, pa vetëdijen tënde, pa dëshirën tënde, porse ti je kon vetëm mjet, je kon sebeb, je kon ndërmjetësues, asgjë më tepër. Sikurse Allahu Azza wa Jall të mos e kish shkrujt një të mirë, e gjithë dunjoja m'u tubu me një vend për me ta mundësu atë të mirë, nuk kanë mundësi me ta mundësu atë të mirë. Siç thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin kutsi, ja ibadi, lau anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum ijtama'u ala sa'idi jabalin wahidin Ala an yanfa'ukum bi shay lan yanfa'ukum lan yanfa'ukum illa an yasha Allah. Thot o ju robërit e mi, kështu thot Allahu azza jall, o ju robërit e mi, sikurse i pari i, prej krijesave, prej Ademit alayhis salam, e deri te i fundit që ka me qenë ditën e gjykimit, të mbledhen me një vend, edhe bashkë me atë edhe xhinët të vinë në atë vend, të mbledhen krejt bashkë, Për me va bo një të mirë, për me va bo një të mirë, nuk kanë mundësi me va bo atë mirë nëse Allahu nuk jep izën për atë. Jo njerëzit që janë tash, prej kohën e Ademit a.s. mu mledh, e deri në ditën e gjykimit që kanë me konë krejt me një vend mu tubu, për me ta bo një punë të mirë, një hajr me ta bo, s'kanë mundësi me ta bo, përveç nëse jep izën Allahu Azza wa Jall. Edhe e kundërta, Lau anna awwalakum wa akhirakum Sikurse i pari dhe i fundit prej jush, wa insakum wa jinnakum, njerëzit edhe xhinët krejt bashkë mu mbledh me një vend për me va bo juve një të keqe, nuk kanë mundësi me va bo atë keqe, përveçse nëse Allahu ka dhënë izën për atë. Përveçse nëse Allahu jep izën për atë, nuk ka mundësi me ta bo atë keqe. Edhe na duhet në mënyrë paralele që të tregohemi falënderues edhe ndaj të mirës edhe ndaj të keqes sepse të dyjat vijnë prej Allahut Azza wa Jall. Edhe kjo është e para që muslimonit kur i vjen një telashe me përkujtu vetveten se ka mujt me qenë ma i madhe. Duhet që të jemi të realt, duhet të jemi direkt. Që muslimoni t'i kuptojë qartë, pastër këto mesele. Nëse Allahu të ka sprovu, ta ka marrë një evlat, e ki tjetrin, thuj ka mujtë Allahu të dytë me m'i marrë. Elhamdulillah, që më sprovoi me kaq. Nëse Allahu ta ka marrë pasurinë, e ta ka lon shnetin, thuj elhamdulillah që Allahu ma ka lon shnetin. Nëse ta ka marrë shnetin, ta ka lon pasurinë, thuj elhamdulillah Allahu ma ka marrë shnetin, e ma më ka lon pasuri për t'u mjeku. Çdo herë përkujtoje më të madhe se se ka mujtë me qenë më i madhe. E Allahu ka dash me kaq të ka sprovu. E dyta, muslimoni duhet ta përkujtojë edhe një send. Kur musibeti, kur sprova është në çështjet e kësaj dunjoje. T'i jep sabërllëk vetvetes duke i thonën Elhamdulillah që musibeti nuk, musibeti nuk e kam në fe. Elhamdulillah që Allahu s'më ka sprovu në dinin tem. Sepse çdo sprovë që nuk është në din, në fe, në iman, në besim, është shumë e lehtë me iznin e Allahut Azza wa Jall. Por se çfarë me ju bo sprovave që janë në fe, Kur Allahu Azza wa Jall dikan. prej udhës së drejtë drejt xhennetit e devijon e kthen ka rruga e shtremtë që të çon në xhehenem. Çka me bo dikuj që Allahu Azza wa Jall e sprovon që prej rrugës së imanit me deviju në rrugën e kufrit dhe shirkut dhe dalaletit. Allahu Azza wa Jall ka mujt çdo kand me sprovu me këtë sprovë, duke na përfshi edhe neve këto. Ama elhamdulillah o Zot që neve na ka mbrojt nga kjo dhe sprovat na i ka dhonë në çështjet e dunjos që vijnë e shkojnë. Që nuk i marrim me vete, që i lomë pas shpine, me qëllim po e përmendi këtë. Që nuk i marrim me vete, siç thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, njerin deri tek varrezat apo të vdekmin deri tek varrezat e përcjellin tre elemente. Tre elemente. Pasuria, evladi farefisi njofsia dhe e treta punët e mira. Të dyja të tradhtojnë, vetëm njona hin me te në varr. Nëse Allahu të ka sprovu që ta ka marrën dikan prej farefisit, të ka sprovu që ta ka marrën mallin, ama ta ka lon punën e mirë, thuj elhamdulillah sepse qajo ka me hi me ti në varr. Thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam deri tek vorret vijnë evladi hik. Edhe baba hik. Hikin krejt. E vorrosin edhe shkojnë. Edhe malli nuk vjen me ti në varr. Shpia e madhe nuk ban dobi. Kerri i mirë nuk ban dobi. Paret që i ke palu t'lanë tradhtojnë. Nuk kryn punë mo. E ti për ato mërzitesh pa masë. E kur vjen puna e dinit s'e ki gajle aspak. O vëllezër, e kundërta duhet të jetë. Ajo që neve na nevojitet, ajo që neve na kryen punë, është imani dhe besimi. Dhe çdo herë kur t'i kemi sprovat, jashta imanit dhe besimit në çështjet e dunjos, themi elhamdulillah, sepse unë në varr me vete kam me marrë imanin dhe veç imani më duhet mu. Tjerat si të bon, bon, si mos bon, shnash. Ta kemi imanin dhe besimin. Edhe që gjithë besimtarët duhet të marrin mësim dhe yrnek nga disa besimtarë të mirë që janë pak më të moshum, që kur kanë sprova dhe telashe, thonë qofshim me iman, qofshim me besim. Kjo nuk është e rastësishme. Kjo fjalë është fjalë e madhe që rrjedh nga besimtarët e mirë dhe devotshëm. Çka thot ai? Unë qofsha me iman, pse kum met pa evlat, nuk hi n'xhehenem. Ajo sprovë është, qajmë, mërzitemi, po, ama nuk him n'xhehenem se na ka ndru jetë evladi. Nuk him n'xhehenem se kemi hup dunjon. Nuk him n'xhehenem pse na ka ardhur një smundje. Me rëndësi o që na kemi iman, sepse nëse s'kemi iman, tana të mirat e kësaj dunjoje m'i pas, vallahi xhehenemi s'të hik. Nuk të hik xhehenemi, tana të mirat e kësaj dunjoje m'i pas. Ama nëse s'ki iman, nuk ban dobi, nuk ban fajde. Sepse gjitha ato kanë me tradhtu. Për këtë shkak, qafirat në ditën e gjykimit çka kanë me thonë? Ja lejteni kuntu turaba. Eh, sikur t'isha konë dhe. Kështu kanë me ëndrru. Kështu kanë me vajtu. Kanë me thonë në vetë, ja lejteni kuntu turaba. Eh, sikurse të kisha qenë dhe. I cili dhe sot nuk jep xhevap dhe llogari. Pse? Sepse janë mashtru me të mirat e kësaj dunjoje, sepse nuk ja kanë ditë vlerën imanit dhe besimit në Allahun subhanahu wa taala. Tjetra është që besimtari ta falënderojë Allahun azza wa jall në çastin e parë, në çastin e parë që na ka bo musliman dhe që na ka mësu sabrin. Kjo është mesele që duhet çelë sytë dhe kuptu mirë se muslimanit para se t'i thojnë të tjerët sabër, ai vetvetiut vetes duhet me i thonë o ti filan, ti je musliman, ti je sabërli. Kur themi musliman, du me thonë në fjalën istislam, nënshtrim. Fjala islam do me thonë me ju bo teslim kësaj. E ne caktimeve të Allahut ju bomi teslim, ju nënshtrohemi. Ju nënshtrohemi, sikurse kur të kap armiku i nënshtrohesh atij, dhe ka të thotë ai levo ti levo, ai desno ti desno. Ka të thotë ai qashtu ban. Ashtu na ju kemi nënshtru caktimeve të Allahut Azza wa Jall. Çka të vjen prej Zotit themi elhamdulillah. Dhe themi na jemi musliman dhe kemi sabër. Dhe ja përkujtojmë vetvetes sabrin dhe durimin. Dhe bëjmë sabër ashtu siç kanë bo sabër ulul azm. Na jo rastësisht i përmendim rastin rastet e sabrit që kanë të bëjnë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, me Jusufin alaihi salam, me Musën alaihi salam, me Ademin alaihi salam, e me atë, e me këtë, kemi tregu edhe mashtrimin e shejtanit që s'boni sabër Ademi alaihi salam, pasojat e asaj, U bo pishman për një sekund deri në vdekje e ka mjeru vetveten, e ka mërzit vetveten. Ademi a.s. për një gabim shumë të vogël që s'boni sabër ndaj sprovës së shejtanit. Edhe kjo është që muslimani t'ja përkujtojë vetvetes duke i thonë se ti je musliman, ti je sabërli, ti je durimtar dhe se ti je nga ata që i nënshtrohen caktimeve të Allahut subhanahu wa taala. Që muslimani t'i nënshtrohet caktimeve të Allahut subhanahu wa taala. Përmendim përsëri thënien e Ibn Qayyim el-Jauziyja rahimahullah. Thënie e madhe me mana dhe domethënie të madhe, me kuptim të madh, që muslimanit ja freskon zemrën ja rahaton shpirtin dhe e bind se duhet nënshtru në mënyrë të plotë caktimit të Allahut subhanahu wa taala. Thot muslimani, muslimani kur sprovohet me sprovë të randë, është mes dy zgjidhjeve. I ka dy zgjidhje, dy rrugë para vetes. E para, t'i nënshtrohet caktimit të Allahut subhanahu wa taala. Dhe e dyta, ta refuzojë caktimin e Allahut azza wa jall. Dobia e të parës thotë është kjo, kur muslimani i nënshtrohet caktimit të Allahut dhe e pranon atë me zemërgjerësi, thotë me automatizëm i paksohet telasha dhe problemi. E dyta, arrin kënaqësinë e Allahut azza wa jall. E treta, merr premtimin e Zotit se Allahu azza wa jall atë sprovë ka me ja zavendësu me diçka shumë më të mirë. Aq e mirë sa që s'ka mundësi me paramendu. Thot, i dyti i cili s'e pranon caktimin e Zotit, me mos pranimin e caktimit, ja ngushton vetvetes, Dunjon, sepse nuk pajtohet me atë. Ja vështirëson vetvetes, ja shton telashen dhe problemin. E dyta, Masi thirr ezani do të vazhdojmë në xhumanë e ardhshme. Ekulu kauli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Xhemat ecni para, mushni safat pak më mirë, pak si ftohtë është në qinë më shumë xhemat mbrenda.